Rëndësi të veçantë ka edhe riciklimi i mbeturinave organike, apo siç njihet ndryshe, kompostimi. Kompostimi është proces biologjik apo dekompozimi i materjes organike, materje organike e vlefshme dhe e fortë, mbetje nga ushqimi si lëvore të frutave dhe perimeve, mbetje nga kopshti, letër, karton e të tjera, të cilat përmes mikroorganizmave në prani të oksigjenit dhe në kushte të kontrolluara, sipas temperaturës së caktuar dhe lagështisë, krijon kompostin, sasi kjo materiali e ngjashme me humusin ose pleh organik. Komposti kur i hidhet tokës përmirëson cilësinë e saj, duke lehtësuar aktivitetin biologjik të tokës. Njëherësh, komposti mund të përdoret si substrat në prodhimin e specieve të ndryshme bimore, si element vitaminoz i kondicionimit të tokës ose si pleh, me kusht që të plotësoj disa standarde ISO të përcaktuara. Mund të aplikoni skema të kompostimit në kopshtin ose oborrin tuaj në mënyrë të pavarur përmes komposterëve shtëpiak, dhe në të ardhmen në lokacione të përshtatshme në vendbanime, kompostim të përbashkët, apo në impiante të mëdha për kompostim qendror, përmes mbledhjes së veçantë të materjeve të biodegradueshme në kontenjer për klasifikim të ndarë dhe transport të organizuar prej komunës suaj për në vendin e kompostimit. Mbetjet organike janë të biodegradueshme dhe dekompozohen duke çliruar gazra dhe rrjedhje të pakontrolluara në deponi, të cilat rrezikojnë mjedisin. Materjet organike që prodhojmë në përditshmëri mund të kompostohen. Mbetjet organike klasifikohen sipas vendit të origjinës dhe sasisë së lagështisë që ato përmbajnë, duke i klasifikuar në mbeturina të gjelbërta, të freskëta dhe mbeturina të thata kafe. Mbeturinat e gjelbërta janë biombeturina të pasura me azot, mbetje të frutave dhe perimeve dhe lëvoret e tyre, mbetjet e kafes dhe çajit, bari i prerë, barishtet e këqija, lulet e thara, të gjitha mbetjet bimore nga kopshti. Lënda e gjelbër siguron azot, lagështi dhe ushqim për mikroorganizmat e gjallë që shndrojnë lëndën organike në kompost. Mbeturinat ngjyrë kafe janë biombetje e pasuruar me karbon, gjethe degëza të thata, kasht, son, mbetje nga frutat e thara, mbetjet e krasitjes dhe hardhit, tallash, mbetje letre, kartona vezësh e të tjera. Këto mbeturina sigurojnë sasi të nevojshme të karbonit për mikroorganizma, garantojnë lagështi të mjaftueshme, si dhe ndihmojnë në rritjen e sasisë së ajrit në komposter. Nëse kemi obor, ne mund të ndërtojmë vetë një hapësirë për kompostim, apo të përdorim një komposter të gatshëm industrial. Por si ta praktikojmë kompostimin në shtëpi? Në fillim, e ndërtoni koshin tuaj të kompostimit duke ripërdorur materiale si druri, paleta, rjeta metalike e të tjera, apo siguroni enë të gatshme për kompostim. Sigurohuni që enën kompostuese ose koshin ta vendosni në një vend të sheshtë, drejt për së drejti mbi tokë dhe me diell të mjaftueshëm. Nëse përdorni një komposter të gatshëm, atëherë vendosni cilindrin ose bazamentin e komposterit në tokën e posahapur. Kapaku vendoset në pjesën e sipërme. Ju duhet të kujdeseni që gjatë pranverës, verës dhe vjeshtës, vrimat për ajrosjen e komposterit të lejojnë ajrosjen e tij natyrale. Gjatë dimrit, sistemi ajrosjes duhet të rrijë i mbyllur me qëllim ruajtjen e temperaturës brenda kompostit. Para se të nisni aktivitetin e kompostimit, sigurohuni që ta mbushni enën kompostuese, që mund të jetë një ark e bërë vetë, apo enë industriale, duke e mbushur atë me një shtresë plehu natyror. Në këtë mënyrë,
Organizmat e vegjël që jetojnë në pleh bashkohen me mbeturinat organike që i hedhim dhe shumohen. Tani ju mund të nisni aktivitetin e kompostimit në shtëpi, por çfarë mbeturinash duhet të hedhni në të? Mbeturinat që mund të ndahen dhe vendosen në komposter janë mbeturinat e gjelbërta dhe të kafta. Duhet të jemi të kujdesshëm që të ruajmë procesin e sasisë së këtyre mbeturinave për kompost. Tek mbeturinat e gjelbërta do të përfshijmë mbetjet e frutave dhe perimeve, lëvozhgat e frutave dhe perimeve, mbetjet e kafes dhe çajit, bari i prerë, barishtet e këqija dhe mbetjet bimore nga kopshti si lulet e thara, mbeturinat e barit dhe mbeturinat e kopshtit të pasura me azot, që janë ushqim për organizma. Ndërsa mbeturinat e kafta që ju mund t'i vendosni për kompostim të mirë janë gjethe, degza të thata, kasht, san, mbetje nga frutat e thata, mbetjet e krasitjes dhe hardhit, mbetje letre, kartona vezësh e të tjera. Këto mbeturina sigurojnë sasitë të nevojshme të karbonit për organizma, garantojnë lagështi të mjaftueshme, si dhe ndihmojnë në rritjen e sasisë së ajrit në komposter e pasur me karbon. Duhet të jeni të vëmendshëm që mbetjet që i hidhni në komposter të jenë të coptuara në copa të vogla apo mesatarisht të vogla. Duhet të siguroheni që masa në komposter të hidhet gradualisht, gjithmonë duke ruajtur proporcionet sipas llojeve të mbeturinave. Gjatë procesit të dekompozimit, masat e mbetjeve brenda në enë kompostuese do të nisë të tkurret. Mos harroni t'i përzijeni her pas here mbeturinat brenda enës kompostuese, ose edhe t'i shtoni rregullisht një herë në javë pak ujë asaj. Kujdes, mos hidhni në komposter mbetjet e natyrës organike si mbeturina mishi, peshku, mbeturinat e ushqimit, buka, djathi, kockat, bimë të sëmura e të tjera. Dhe si rezultati punës suaj të mirë, pas disa muajve përzierja e përfituar do të jetë në formën e dheu të errët, të shkrift dhe të ketë erë si toka. Ky përndryshe është një pleh organik shumë i rëndësishëm për bimët, që gjenden në oborët tuaja si vlerë ushqyese për to. Reduktimi i mbetjeve organike sjell benefite të mëdha duke veçuar kthimi i mbeturinave organike me ndihmën e mikroorganizmave në pleh organik. Redukton ndjeshëm sasinë e mbetjeve të prodhuara në përditshmëri deri 70% e gjenerimit në zonat rurale dhe është materie e biodegradueshme. Kompostimi është një mënyrë më e shpejtë për të ricikluar mbetjet organike në një produkt të dobishëm pa angazhimin e një sër faktorësh në proces. Mundëson reduktimin e rrymës së mbeturinave direkt në burim dhe pa kosto shtesë. Redukton koston e grumbullimit të mbeturinave në kontejnere, kostot për transportimin dhe depozitimin e tyre. Përfitime financiare duke prodhuar një produkt të dobishëm për nevoja individuale apo tregun e shitjes. Të gjitha këto duhet të na motivojnë që sa më parë të fillojmë me procesin e kompostimit në familjet tona. Nëse ju keni hapësirë të oborrit, provoni të bëni kompostimin në shtëpinë tuaj. Merrni një enë plastike ose vazo të luleve dhe sigurohuni që kjo enë të ketë vrima për ajrosje. Nëse nuk ka, ju duhet ta shponi atë me një mjet. Pastaj hedhni një sasi të plehut natyral duke mbushur një shtresë të hollë të enës. Pastaj vazhdoni të hedhni mbetje nga kuzhina të tilla si lëvore të pemëve dhe perimeve. I përzini me një shkop dhe nëse ena nuk ka kapak mbyllës, i mbuloni me një copë lëhure ose letre. Pas një kohe që bëni këtë, ju duhet të vini re se në shtresat e poshtme të enës ka filluar të prodhohet sasia e plehut ose kompostit,
të cilin mund ta shfrytëzoni si ushqim për lulet dhe bimet në përgjithësi. Suksese!